Shëndetje dashurmiq, jemi së bashku live me Pajgjurm këtu në Report TV. Këtë pasdite do sjellim disa histori, histori të njerëzve të humbur. Do të lidhemi live me Kosovën, me Greqinë këtë pasdite. Do të shkojmë në Gjirokastër pasi një 17 vjeçar rezulton vetëm 8 ditë i humbur, si dhe në Lushnje, do të jemi në kërkim të një 47 vjeçari. Por fillimisht do të kalojmë me Kosovën dhe kam fjalën për Hetem Dedaj, një 44 vjeçar dashurmiq nga Podujeva e Kosovës, i cili u zhduk në 15 maj të këtij viti dhe telefoni i tij rezultoi i fikur që prej datës 15 maj dhe nuk dihet asgjë për fatin e tij. Do ta kujtojmë edhe një herë këtë histori, është trajtuar gjatë të studio dhe rikthehemi për të dhënë lajme çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Hetem Dedaj është ky personi që shihni në këtë foto. Ka humbur kontaktet që prej datës 15 maj të këtij viti. Ka më së 6 ditë që familja bën thirrje për ndihmë. Shqiptari nga Kosova, 44 vjeç, nga Burica e Podujevës, u zhduk të mërkurën e kaluar dhe që nga i moment, familia nuk ka asnjë informacion dhe nuk ka mundur të mësoje asgjë lidhur me vendodhjen e mundshme të tij. Që nga momenti i humbjes, telefoni i tij deli mbyllur, ndërsa për herë të fundit është parë në stacionin e autobusave të Podujevës për të ardhur në Prishtinë. 44 vjeçari është në gjendje të mirë fizike dhe psikologjike, nuk kishte shfaqur asnjë problem para zhdukjes së tij. Në DNA-n e familjes, Hetemi nuk ka patur konflikt me askënd. Ndërsa humbja e tij ka vënë alarm familjen. Hetem Dedaj udhtonte çdo ditë nga Podujeva në Prishtinë për të kërkuar punë. Ai ko pas koje arrinte të punonte si punëtor fizik në ndonjë shtëpi private. Ditën kur edhe është zhdukur, babai i dy fëmijëve ishte nisur për të punuar. Ishte e mërkur kur ai ka dalë nga shtëpia në orën 10:15 minuta dhe në Prishtinë ka mbërritur në orën 11:34 minuta. I vëllai me diu e bëri publik lajmin për humbjen e të vëllait, duke kërkuar ndihmë edhe në faqen e tij në Facebook, dhe më pas rasti u denoncua më njëherë edhe në adresën e emisionit Pajgjurm. Jemi në kërkim të shqiptarit nga Kosova, Hetem Dedaj, pasi familja dyshon se diçka e keqe mund të ketë ndodhur me 44 vjeçarin. Që në momenti që familia Dedaj nga Kosova e denoncoi rastin e 44 vjeçarit në emisionin Pajgjurm, të gjithë dyshuan se diçka e keqe mund të kishte ndodhur me fatin e tij dhe realisht është gjendur trupi i pajet i këtij 44 vjeçari Hetem Dedaj. Sot në orën 3 është bërë varrimi në vendlindjen e tij, do të lidhem në këtë moment me të vllajin e të ndjerit, zotin Hetem Dedaj për të mësuar më shumë detaje. Përshëndetje zoti Hetem. Përshëndetje Deta. U japim ngushëllimin në emër të stafit. Faleminderit. Na erdhi shumë keq ku morëm. Na erdhi shumë keq ku morëm vesh lajmin që vllai juaj 44 vjeçari që është kërkuar në këtë studio u gjeti pa jetë. Faleminderit shumë. Në çfarë zone u gjet? Në çfarë zone u gjet trupi i tij? Është gjetë në zonën e quajm të afër gërmisë. Afër vendlindjes së tij. Afër gërmisë në Prishtinë. Në Prishtinë. Aty ku dyshua dhe ju fillimisht, pasi për herë të fundit ishte par... Aty ku i kena bo kërkimet, edhe na i kena bo kërkimet, telefoni ka rezultuar atje sinjalin e fundit, mirë po, që zoti ka dosh deri sash, edhe sash modhe që kanë gjithë trupin e tina. Si pas e ekspertizës, qëfar ka ndodhur? Shka ku i vdekjes, qëfar ju kanë thënë? Neve vesëm ne kanë konfirmuë që është trupi i tina, edhe për momentin, dhe më honë, halës këna marrë kushë zyrtare, qoftë për policisë, qoftë për mjekëve, qoftë abëdin, në kanë thonë, masit kryhe ceremonia e varrimit e sene, na i repëm. Por është konfirmuar që është trupi vllajt tuaj? Trupi vllajt tuaj është konfirmuar që është. Si pas mjekëve, sa ditë kishte që kështë ndruar jetë? Vëllajt, nuk në kanë dhonë neve kur qëfar informate, këpëtën, është akras që u konin dhjitëm edhe për mësme dole e bëmë në farë mëzhi prape e madhe për zyti, në më honjen ka lujtë edhe neve në kanë kursirë. E kuptoj me di që nuk keni marrë ende informacion nga bluzat e bardha aty në Kosovë për të mësuar dhe shkakun e vdekjes së vllajt tuaj. Pa. A i sot është përcjell në banesën e fundit? Është përcjell pardje, në banese në funit. Pardje? Pardje. Edhe sot veç e kemi përfundua dhe ceremonin përfundimtare, ti nga me pome, me qeline dhe kre.
Në këto momente ne do të heqim edhe foto dhe pasaportën televizive që kishim përgatitur për vllain tuaj Hetem Dedaj. Edhe një herë zoti Mediu jap mbushëllime në emër të stafit e emisionit Pa Gjurmë. Dhe na erdhi keq që ky Faleminderit shumë për ju, gjithë publikut, gjithë atyre që kanë kërkuar. Shumë faleminderit. Dhe në këtë moment i them regjistrit ta heqi pasaportën dhe fotot e 44 vjeçarit Hetem Dedaj. Para 48 orëve trupi i tij u gjeti pa jetë në afërsitë të Prishtinës. Është përcjellur për banesën e fundit nga familjarët e tij. Japim dhe ne edhe një herë ngushëllime. Mirupafshim Edi dhe të falenderoj. Faleminderit shumë. Të falenderoj dhe natën e mirë nga Tirana. Mbrëmjen e sotme do të flasim rreth historisë një 47 vjeçari me origjin nga Lushnja, por vendbanimi Mamuras, i cili ka humbur kontaktet me familjen që prej vitit 1998 dhe kam fjalën për Delfin Musaj. Me mua në studio është nipi i tij, Edisoni. Përshëndetje Edison dhe mirë se erdhe. Pas pak do të jemi bashkë me historinë e xhaxhait tuaj për të marrë fyer këtë histori me shpresën që mund të zbardhim të vërtetën. Por do të përshëndesë gazetarin tim Ermal Çorri, përshëndetje Ermal. Mbrëmjen e sotme do të sillesh një rast urgjent. Një adoleshent që ka humbur vetëm përpara 7 ditëve. Po, në vërtetë, në fakt bëhet fjalë për 17 vjeçarin Izet Tosuni nga Gjiro Kastra, i cili ka humbur kontakt në datën 8 të këtij muaji, pra në 9 tetor të vitit 2019, dhe Izeti në fakt ka pasur disa konflikte ose sipas informacioneve që ne arritëm të merrnim dhe nga familjarët, ai ka qenë ka punuar çoban për një kohë të gjatë dhe në momentin që ka punuar pra me ata pronarëse me atë familje, familja në cilën ai punonte ka pasur probleme me disa persona të tjerë, ku aty janë ngritur disa konflikte ndërmjet tyre. Ky ka qenë dhe problemi në fakt i cili Izeti ndoshta dhe është larguar ose familjarët kanë dyshime të shumta. Kontakti i fundit ka qenë nga Libohova e Gjiro Kastrës, pra në datën 8 të këtij muaji ne u lidhëm dhe me familjarët e tij, konkretisht me nënën, fola vetëm para pak minuta se të hynim në emision dhe dyshon fakt ketë edhe disa probleme shëndetësore ose probleme mendore. Të shëndetit mendor. Por që ne t'i japi fotot dhe pasaportën që është përgatitur për Izet Stosunin. Ndërkohë sipas informacionit që na dhan edhe familjar, në fakt nuk është era e parë që ai kishte humbur kontakt me familja, kishte ndodhur një herë tjetër, por ishte arritur të gjendej nga familjarët në mënyrë më të lehtë. Këtë herë në fakt u bë disa ditë që ai është shkëputur, pra konkretisht 8 ditë nga shtëpia dhe asnjë informacion nuk ka mbërritur në familjen e tyre për vendodhjen e 17 vjeçarit Izet Tosuni. Në bazë të komunikimit që patëm me familjarët, konkretisht me nënën para pak minutash, fakt ajo dyshon edhe se ndoshta mund të jetë rrëmbyer. Nga kush? Çfarë dyshon familja? Kush mund të jetë rrëmbyer si djalit të tyre? Për shkak të problemeve që kishin patur familjarët të punësuari, pra familjarët, persona cilë e kishin punësuar, ata kishin patur probleme me disa persona tjerë, ku aty kishë patur dhe një goditje për djalin sipas informacionit që na dha e nëna, por duhet të kemi në një lidhje telefonike tashmë prindin. Nënën, Valbono, zonjë Valbono Tosuni. E cila do të na japin informacionet detaje konkrete në lidhje me problemet që ka patur ky 17-vjeçar. E dëgjojmë, Ermal. Përshëndetje, zonjë Valbona. Përshëndetje. 8 ditë që nuk keni asnjë informacion për djalin tuaj. Ky 17-vjeçar. Përshëndetje. Mund ta ulësh zënë televizorin zonja Valbona dhe më dëgjo vetëm nëpërmjet telefonit, të lutem. Përshëndetje. Përshëndetje. Çfarë ka ndodhur me Izetin? Me Izetin ka ndodhur që Izeti punonte në fshatin Frashan. Po? Çoban. Kishte një ashtu një çoban me dhënë. Të lutem, zonja Valbona, ule zërin e televizorit dhe më dëgjo vetëm në përmjet telefonit që mos të humbasim kohë televizive. E kam ullur televizorin fare. E kam ullur televizorin fare. Po, tani e ullë televizorin, po, më tregoni, çfarë ka ndodhur në 8 vjetor me djalin tuaj, si është larguar nga shtëpia? Izeti ka ikur, është larguar në datën 9 vjetor. Po. I lutem regjia, le ta sqaroj dhe njerëz zonjë Valbona, të lutem të ulni zërin e televizorit pa shtësi, është e pamundur të zhvillojmë të bisedë, jemi në transmetim live dhe nuk duhet të humbasim asnjë moment. Ndërkohë jeni duke parë foton e tij të dashur miq. Është 17 vjeç, quhet Izet Tosuni, vendindja Libohov Gjiro Kastër, është larguar nga shtëpia në datën 8 dhjetor të këtij viti, vetëm përpara 8 ditëve nga Libohova dhe nuk dihet asgjë për fatin e tij. Familja dyshon se ky adoleshent është rrëmbyer. Ka pasur një konflikt, por nuk dihet
E vërteta, jeni duke par foto, nëse keni informacion, jeni të lutur, të lideni me njëherë me emisionin Pa Gjurmë. E kam në këtë moment e zonjë Valbona, edhe njëherë, përshëndetje zonja Valbona. Po. Djali juaj është larguar nga shtëpia mëngjesin e 8 dhjetorit, çfar ka ndodhur? Në datën 9 dhjetor, në datën 9 dhjetor. 9 dhjetor, po, çfar ka ndodhur? Çfar ka ndodhur? Ka ndodhur, ka patur një... Ashtu me që atë çobanin, atë gjitonin e çobanit ati, po? Ai e ka kërcënuar. Po? Pra fqinji ka kërcënuar djalin tuaj? Po, e ka kërcënuar, i ka zënë që do të të sjellë policinë. Për çfarë? Çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur se i ka hedhur një gurë në bishtati. Po? Edhe donte që t'i vrisë edhe qënin. Edhe ai ka vajtur që da godiste djalin me hekur. Keni shkuar te fqinjët për të pyetur? Po kemi në Frashan. Po? Në Frashan ka vajtur burin e policin. Hera e parë është që largohet djali juaj nga shtëpia? Hera e parë, hera e parë. Hera e parë. Djali juaj ka pasur probleme me shëndetin mendor? Jo, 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 jo. Nuk ka pasur probleme? Jo. Ju ka shprehur dëshirën se donte të largohej nga shtëpia, ndoshta së bashku? Jo, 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 jo. Çfarë dyshon ju se mund të ketë ndodhur realisht me këtë 17 vjeçar? Nuk e di tani, nuk e di motër, nuk e di. Kan kaluar... Nuk asë nga të monte djali, asë me vjedhje, asë me vrasje, asë me çdo lloj gjëje djali. Në çfarë viti ishte në gjimnaz? Jo, nuk e ka bërë gjimnazin fare. Nuk e ka, e ka lënë shkollën? 4 klasë shkollë ka bërë ai vetëm. 4 klasë shkollë. Ndërkohë punonte çoban. E mirë te babai me vete, çoban. Dhe ju dyshoni pikërisht te fqinji, sa ai mund të ketë gisht. Ai gjitoni atje. Keni bërë denoncim në polici? Kemi bërë denoncim në polici. Unë uroj të jetë shëndoshë mirë djali juaj me shpresën të arrim sa më shpejt në gjurmë të ti. Faleminderit. Do të jemi bashkë në kontakt, zonja Valbona, pasi ne do vazhdojmë me historinë e djalit tuaj, me shpresë që do marrim informacione. Mirë, në rregull, faleminderit. Natën e mirë. Se juve kemi besim tani aman të më kreni djalin. Ju falenderoj që besoni në Report TV tek emisioni Pa Gjurmë dhe ne shpresojmë të gjithë teleshikuesit, nëse e kanë parë djalin tuaj, të lidhen më njëherë me emisionin Pa Gjurmë. Të falenderoj dhe natën e mirë. Natën e mirë, natën. Po, faleminderit. Ndërkohë mi edhe një herë të dhona, të lutem Ermal. Do doja ta theksoja në fakt këtë informacion që na i dha dhe babai pak më parë, është pak kontradiktor me nënës, por gjithsesi e rëndësishme është që gjendë vendolli aty, sepse informacioni që u përmend më sipër është informacion që është dhënë nga babai i djalit. E kisha dhënë informacion fakt që nuk e kishte dërguar në shkollë pasi sipas opinionit të tij është fakti se ai ishte dobët në mësime, nuk ishte shumë mirë. I zet Osuni 17 vjeç dhe kontaktet i ka humbur Nali Bohova në Gjirokastër, ku në fakt ai ka punuar çoban për një kohë të gjatë së bashku me babain, i cili e ka futur në këtë drejtim dhe është zhdukur, pra u bë disa ditë që ka humbur kontakte me familjen, por pasi dyshime të shumta janë në fakt edhe në bazë të bisedës telefonike me babain edhe me nënën që e patën në këtë moment, në fakt dyshohet që ndoshta ose po rrëmbim sigurisht se ma theksoi babai i tij, por gjithashtu dyshohet që të kenë mbyr fqinje. Kjo është pista kryesore e hetimit për shkak të problemeve që ata kishin patur në fakt dhe një konflikti të çastë. Tani familjarët dinë më mirë të, se pasi e theksova që informacioni janë pak kontradiktorë, ndoshta nuk duan që edhe t'i bëjnë publike. Ndryshe nga babai, nëna ndoshta rezervohet më tepër me informacionin, por është informacion që na ka ardhur dhe ky na vjen realisht shumë në ndihmë për të investiguar dhe çuar deri në fund. E rëndësishme është që të gjendet, pra ka un kontaktet në Gjirokastër, në fshatin Gjirokastër. Në datën 9 dhjetor. Fotot të japin regjia edhe një herë këto moment se do na vini shumë në ndihmë për gjithë ata personat që janë në Gjirokastër dhe që jetojnë në këtë qytet, ndoshta do të na vinë në ndihmë duke parë fotot, duke sjellë në memorie edhe imazhin e 17 vjeçarit. Këto janë fotot e tij, në momentin që është larguar nuk ka pasur asnjë mjet identifikimi. Nuk ka një numër celular me vete, pra nuk dihet vendodhja e tij, është e paditur. Është larguar nga shtëpia paraditën e 9 dhjetorit të dashur miq. Drejtimi është i paditur, familja dyshon tek fqinjët. Uroj Ermal që të marrim sa më shumë informacione për këtë 17 vjeçar, do ta përmendim vazhdimisht pasaportën e tij gjatë gjithë emisionit të sotëm, por gjithsesi këtë fundjavë Ermal shumë emigrant në Greqi kanë kërkuar ndihmën tonë pasi një shqiptar i pa identifikuar
ndodhet në një spital, dhe është në rrezik për jetën e tij. Po, në fakt është rast tjetër dhe ky urgjent i cili na ka ardhur nëpërmjet një shqiptari që kë rastësisht në zonën e Kallamatës ka parë në fakt në buzë rrugë një shtetas shqiptar i cili ishte në gjendje të rëndë shëndetësore. Në atë moment pas bisedës që u bëra me të, tha që ka pyetur dhe banorët, cilët i kanë thënë që është shqiptar, ka njoftuar menjëherë ambulancën dhe fatmirësisht sipas tij ambulanca ka mbritur menjëherë në vendngjarje. Në sipas komunikimit që ka patur me zotrin, i ka thënë vetëm që është pa dokumenta, pra ka pas probleme me dokumenta dhe nuk ka treguar se ku do në të shkonda apo sa kohë kishte aty. Por në çfarë zonë të Greqisë? Në Kallamatë. Në Kallamatë ka ndodhur ngjarja fundjavën. Po, që lan pas vetëm para dy ditëve. Dy ditë më parë ka qenë dhe i ka thënë që jetonte në një tokë me udhëhiqje. Pra në qiell të hapur. Fatkeqësisht ditën e sotme vazhdon ende që shqiptarët të vuajnë në gjendje mizerable në shtetin grek dhe normalisht kjo është vërtet një çështje që duhet ngritur ndoshta në një moment tjetër jo tani. E rëndësishme është të japim të lëna dhe ti për familjarët cilët duan ta identifikojnë. Është rëndësishme, shumë persona sepse kërkojnë në këtë studio. Është vërtet është kritike dhe nuk kanë asnjë informacion familjare se ku ta kërkojnë. Është shumë e rëndësishme që ta transmetojmë në këtë moment. Do ta japim. Dhe në këtë moment u ndolidhe me Arjan Bloshmi, një këngëtar nga Berati, i cili kishte shkuar për koncert në Kallamat dhe aty gjen një shqiptar të pa identifikuar në një gjendje të rëndë shëndetësore, merr ambulancën, siç e tha dhe kolegu im në Kallamat dhe ky shqiptar ndodhet në spital. Ne sot do lidhemi me Arjan Bloshmi, i cili na ka siguruar dhe disa foto të këtij shqiptari që ndodhet në një spital të Kallamatës me shpresën për gjetur familjen, pasi ai është vërtet të rënd. E kam Arianin, të më njoftojnë. Të mjoftoj regjia. Përshëndetje Arian, përshëndetje nga Tirana. Mirëmbrëma, nga Kallamata. Të falenderoj që të kam në këtë lidhje, ne lexuam statusin tuaj në Facebook. Realisht, kemi marrë në një të dhënë si quhet ky shqiptar që ju e keni gjetur në rrugë. Tani të dhënat e këtia janë konfirmuar. Ky quhet Liman Mura nga Bulqiza. Liman? Mura. Mura, po? Nga Bulqiza? Nga Bulqiza, po. Jemi duke parë fotot e ti në këto momente? Po, po, po. Më tërgo, çfarë ndodhi realisht? Ishe duke kaluar rastësisht, jemi një koncert aty në Kallamata dhe gjenë rrugë të shqiptar. Tam disa organizime për koncerte këto, dhe rastësisht kam ndaluar, kam kaluar aty dhe kam shikuar diket të shtrirë për toke. Në momentin që e shikoj të shtrirë, ishin mbledhur disa grek aty afër, po jo që ti afrohen afër. Në atë moment ndaloj edhe shkoj aty dhe shikoj që ishte pa ndjenja. Edhe shkoj pranë aty dhe e marrë dhe unë një karike dhe i them çfarë ke dhe nuk më fliste asnjë gjë fare. Thjesht më tha më të lutem më hedh një bidon ujë të ftohtë nga koka. Po? Në ato momente. Pastaj, mas disa një minut, nuk e di tani, sun ta shpre dhe unë, e pyrë si them, jo, më thot aji, më falë, më thot aji që duat të ikë në shpi. Edhe i them, ku i ke shpi? Më thot, nuk kam shpi, më thot, pastaj, për flej në bëthurit, flej jashtë. Në ky moment aji humë komplet, në djejat, sërisht. Edhe pastaj dojë të mundur thirrjen e ambulancës. Për fatë një ambulanca, brenda 5 minutës, arrinë në vendngjarje. Pastaj e dërgojmë direkt për në spital, aty pastaj mua nuk më lejoshe të futë qa brenda, pasi nuk isha jafë një aty jafë. Dhe mjekët ju konfirmuan se gjendja e ti është e rëndë? Gjendja e ti është e rëndë. Kritike? Por sot, më thanë, sot isha pranë në spitalit të Kallamatës. Po? Për të marrë një informacion, dhe sigurisht që e mora informacionin në duaj. Personin në fjalë, kishte vajtë në urgjencë, dhe kishte bërë dy sirume, edhe qetësuese. Po. Njëra pas tjetës. Në momentin e sirumit të dytë, personi kishte hequr sirumin edhe kishte dalë jashtë spitalit, sipas informacionit që më dhanë mjekët. Është larguar nga spitali? Po, ishte larguar nga spitali, rreth 100 metra, ata ishin vënë në kërkim, edhe masi ishin vënë në kërkim e kishin gjetur rreth 100 metra nga spitali. Po. Në shitë, sepse a ditë binte shumë shitë të në Kallamata, dhe e gjenë në sirisht aty, e marrin e dërgojnë përsëri në spitali. I bëjnë një sirum prap të dytë, në momentin që i bëjnë sirumin prap,
ai heq sirumin vagon nga dora edhe ikën nga spitali, largohet. Duke qenë se ka, është pa dokumenta, të paktën ndyshoi unë, largohet nga spitali, mos e kapi policia. Tarja desoj. Kanë edhe mjekët pasi i ndryshë frikës nga policia dhe kishte thënë që nuk kam të holla me vete. Për para jetës, ku ai vërtet është rënd, ka probleme, jo vetëm me tensioni, ka pësuar një trompoz, gjithsesi, është identifikuar. Këtë gjë ndryshojnë edhe mjekët pasi nuk kanë arritur që ti bëjnë analizat e të gjitha në sira, po ndryshojnë për një trompoz. Edhe është njoftuar me familja, edhe motra aty ndodhet pranë në spitalit sot. A, kam mbritur dhe motra. Kam mbritur dhe motra, sa mirë po, që të gjithë shqiptarët aty jeni bërë bashkë dhe keni bërë të pamundrën të gjeni familjen e Limjan Murrës nga Bulqiza. Të falenderoj nga zemra. Gjithashtu dhe falenderoj gjithë shqiptarëve që dhanë këtë mundësi për të gjetur emrin e personit. Gjithashtu dhe jua, ju falenderoj shumë. Të falenderoj Arjan dhe suksese në koncertet aty në Greqi për shqiptarët. Falenderoj gjithashtu dhe juve dhe punë të mbarë. Të falenderoj. Ndërkohë të dashur miq, më njoftoi në kufje se kanë mbritur informacionet e para për adoleshentin. Disa qytetarë nga Saranda janë lidhur me emisionin Pa Gjurmë dhe dyshojnë se e kanë parë në Sarandë. Regjia le t'i japi dhe njëherë fotot, kanë nevojë për ndihmën tënde. Ermal, t'i japim dhe njëherë të dhënat e tij. Ndërkohë Regjia le t'i japi fotot e adoleshentit. Meqense në fakt ka dhe informacione dhe është qenë vëmendje tashmë për Sarandë, le t'i sillim edhe një herë në qendër vëmendjes, bëhet fjalë për Izet Tosuni, 17 vjeçarin nga Gjirokastra, i cili ka humbur kontaktin datën 9 dhjetor të vitit 2019, pra disa ditë më parë. Izet në fakt ka punuar si çoban, ka qenë në një fshat pra aty afër ku punonte prej kohës si çoban dhe dyshohet nga familjarët që të ketë edhe konflikte me pronarin. Pra dyshohet ndoshta edhe për një rrëmbim ose ndoshta edhe probleme të tjera që e vënë në rrezik jetën e tij me vendin, me pronari ku i ka punuar. Nuk, si pas i telefonatës e patëm edhe me babajn më parë, në fakt, a i ka bërë edhe një lëvizje tjetër, sigur se unë e theksova, ndoshta nuk ka dashur në nëjë që ta bërë. Që ta japin transmitim live, transmitim, por gjithsesi është rëndësishme në fakt që edhe në përmjet fotos në këtë momente, gjithë ata që kanë mundësi dhe që jetojnë pranë zonës e Gjirokastrës apo edhe Sarandës ku na vijnë informacionet e fundit, le të na ndihmojnë pra duke na dhënë disa informacione ose na kontaktojnë edhe numrat e celularit, që të shkojmë deri në fund të investigimit dhe ta kthejmë në shtëpi 17 vjeçarin i cili prej ditës shfaq rezulton i humbur dhe shkëputja asnjë lloj kontakti, pra shkëput gjitha kontaktet me familjarët. Ai është një djalë i ri i cili ka pasur një konflikt me fshinjin, ndodh që mund të ketë hipur autobusi dhe ka vajtur në Sarandë, na ka ndodhur shpesh në këtë studio ku të rinj për një konflikt qoftë brenda familjes, por edhe me fshinjin të largohen nga frika. Unë uroj dhe shpresoj që të jenë lajme të vërteta këto që erdhën këtë pasdite për këtë 17 vjeçar, por nëse na ndjek dhe vet Izeti është i lutur të rikthehet në familje. Të gjithë kanë falur, e rëndësishme është të jetë shëndoshë mirë. Të dashur miq, nëse e keni parë, jeni të lutur të lidheni menjëherë me emisionin Pa Gjurmë, pasi ky 17 vjeçar që po shkoni në këto momente në foto, ka humbur çdo lloj kontakti me familjen përpara 9 ditëve. Quhet Izet Tosuni. Dyshohet shumë edhe në fakt që ti mund edhe të jetë larguar për shkak të frikës, sikurse e theksohet edhe ju për shkak të problemeve që kishte patur pra në vendin e punës ku kishte punuar deri në këtë ditë. Le të shpresojmë shumë në fakt që të jetë gjithçka jo kaq serioze pra për vendolljen e tij ose për shëndetin e tij, por le të jetë qoftë edhe një kapriço e momentit të 17 vjeçarit që të rikthehet pranë familjes. Të falenderoj Ermal dhe në këtë moment të dashur miq do të kalojmë në historinë e një 47 vjeçari nga Mamurra, si quhet Delfin Musaj. Me mua në studio është nipi i tij, por njihuni me materialin dhe rikthehemi bashkë në studio. Delfin Musaj emigroi që herë drejt Tokos Helene, bashkë me vëllain e tij Qazimin. Pasi u kapën herën e parë nga policia greke, Delfini vendos që ta provoj përsëri emigracionin në vitet 93-94, kur më në fund mbërriti në Selanik. Pas kësaj, 4 vite nuk kontaktoi më me familjen, ndërsa më 1998 një letër vjen nga Norvegjia në adresë të vëllait Qazimit, në të cilën shkruhej: Jam Delfini, jam shëndoshë mirë. Në fund të letrës edhe një numër telefoni. Kur duke një dritë jeshile për familjarët lidhur me vendodhjen e mundshme të Delfinit, numri i telefonit rezultoi pasakt. Pas kësaj, informacione kontradiktore dhe ndodhi të çuditshme në adresë të Delfinit, në Greqi kryesisht. E pa dikush një afër një familjes që ai kishte mbritur në Selanik? Komshi, e ka pa. Fshini. I fshini jone, e ka pa, në zonën e Selanikut, thotë.
e kam pa, ka majnë dhe në shpi, thote, më ka dhënë edhe buk, edhe pas taj thote, unë jam largu, Delfini ka njëta ty, pra. Për çfarë muaj bëhet fjalë? Do të thënë në mars ai mbriti shëndoshë mirë në Selanik. Kjo mund të ketë qenë mas një vit ose dy vjet më mbrapa. Pra i bie 95-a, vitin 1996. 95-96. Pra jemi të sigurt që deri në vitin 1996 ai ka jetuar në Selanik, pasi është fqinji që e dëshmon këtë informacion. Janë në ritmin njëri tjetrin edhe njihen shumë mirë njëri tjetrin. Zhdukja e Delfinit vjen si ushtrim nga deti. Një mister që ai ka lënë pas, që prej marsit të vitit 1994. Ku ndodhet sot Delfin Musaj? A është ai personi që është shfaqur në familje sa herë ka patur diçka të rëndësishme? Dhe kalojmë tani te viti 1998. Po. Ku ju merri një sinjal nga Delfini? Po. Në 98-ën vjen një post ke shtëpia me letër dhe ku shënonte. Jam Delfini, jam shëndoshë mirë. Ndodhem në Oslo. Edhe një numër telefoni. Në Norvegji? Në Norvegji. Edhe kishtë lanë edhe një numër telefoni, po ai numër telefoni kur nuk ishke zile. Por adresën, e sakt? Jo, as adresën, se gjanë vetëm numër telefoni, ne me originjën në Kosovar. Kena arë shumë vite më përpara, kena arë në Shqipëri. Po? Edhe mos ndoshta ky është regjistruar si Kosovar, se 98-ën kur ka arë letra, ishte edhe lufta e Kosovës në atë kohë. Edhe mund t'jetë regjistruar si azilant i Kosovës. Nipi i tij Edisoni krijoi një misi virtuale me një vajzë, e cila pretendonte se e njihte Delfinin, edhe se ky i fundit ndodhej në burg. Ju si nip keni bërë shumë kërkime për xhaxhain tuaj. Po, kam bërë. E keni nisur me pistën e parë me shtetin grek. Po. Pasi dyshon, vazhdon të dyshosh që dyshoj edhe diçka ka ndodhur në Greqi. I kam shumë fort edhe vazhdon edhe pjesa ku ta ndjek gjaku. Gjatë një shkëmbimi me një femër që jeton në Greqi. Nëpërmjet rrjeteve sociale, po në kontakte sipër kur më shpreh me emrin mbi emrin, në momentin që i tham unë emrin mbi emrin, ajo për momentin ngel, nuk fol. Ajo më tha që xhaxhaja tha e ken burg në kordhë alo. Edhe unë thash, ti thash, nëse e di që thash se xhaxhaja im, thash ndodha atje, thash unë do shkoj ta bëj publike. Ajo në atë moment hoqi telefonin, numrin e telefonit e fiku, ka pas një adresë Facebook edhe ato e që aktivizoj. Edhe në vitin 2015, nuk u mësua asgjë më shumë, kur në shtëpi trokiti një person i panjohur, i cili u largua me shpejtësi sapo dera u hap, ndërsa hipi me nxitim brenda një makine të zezë. E njëjta makinë që ndaloi Edisonin pas afro 4 muaj, pasi nëna e Delfinit Rushdia pati ndëruar jetë. Delfini u shfaq në rreshtat e një mesazhi. Nga brenda makinës, Edisoni, nipi i tij, dëgjoj ofshamën e një njeriu, i cili ulur nga pas, i tha: "Të rroni vetë dhe keni të fala nga Delfini." Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të dashur miq dhe do të jemi në kërkim të një 47 vjeçari, quhet Delfin Musaj. Me mua në studio është nipi i tij Edisoni. Edhe një herë përshëndetje Edisoni. Mbrëmje, mirë se gjeta. E kemi trajtuar historinë e xhaxhait tuaj në këtë studio, por e rikthejmë sërish në fokus me shpresën që mund të marrim informacione. Realisht, momentin që e trajtuam, e pam dhe nga inserti nga kolegja Elda Lamia që na i tregoi historinë se si ju keni humbur kontaktet me Delfinin. Keni marrë ndonjë informacion pasi keni dalë nga kjo studio? Informacione vin kontradiktore, asnjëherë informacione saktë me vendodhje edhe kështu, po informacione vin. Vin anonime, vin shumë mesazhe, shumë telefonata anonime vin. Në familjen tuaj? Në familjen tonë. Dyshojmë vetëm ke pjesa e Greqisë edhe ke pjesa e Norvegjisë. Këto dy pista janë shumë serioze. Ai kontaktet me ju i ka humbur nga Greqia? Po. Realisht në vitin 1994, por në vitin 1998 ai dërgoi një letër në familje nga Norvegjia. Pra kontakti fundit është Norvegjia. Ju besoni se ai mund të jetë në Greqi? Besoj. Se dyshoni kaq fort si familje që Delfin Musaj jeton ende në Greqi? Besoj se shumë nga shumë informacionet që vijnë nga shteti grek. Shumë nga shumë informacionet. Nga njerëz, nga shumë informacionet vijnë nga shteti grek. Edhe kjo është pika kyçe, edhe nëse e kena bërë dhe rasin e Sotiri Katsonit, a i ka një ngjashmëri shumë fizike me to. Edhe... është vërtet, një shtetas grek që ne kemi bërë të pa mundurën të lidhemi me atë dhe ju jeni lidhur vetë personalisht, po. A i nuk e pranon që është Delfin Musaj? Jo, nuk e pranon që është Delfini, po të prapë se prapë jep nësi, fton biset, unë kam folë personalisht me kamerë me to, edhe pak se prapë, edhe unë së të di greqishtën mirë, po kam folë me kamerë me to, a i vetëm qeshte.
nuk është se bëni blok ose e kishte problem për se ne e nxjerrëm studio herën tjetër. E vërtet, ne kemi bërë publike fotot e tij. Nuk ka problem fare, s'ka problem, tha mund t'i marrësh ta fotot, nuk po nuk e pranon kështu. Po 2-3 fjalë i foli atë ditë kur fola unë me to, i foli shqip. I foli shqip. I foli shqip. Edhe kuptove shumë mirë mua kur folsh. Ky shtetas grek që t'ka folur shqip është shoku i një i Alket Rizajt. Po. Kanë qenë të dy bashkë në burg, Alket Rizaj vazhdon të jetë ende në burg në Greqi, ndërsa shtetasi grek ka dalë nga burgu dhe realisht ne jemi lidhur edhe me Alket Rizajn, edhe pse është në kushtet e izolimit, ai na ka treguar se është shtetas grek, nuk është shtetas shqiptar. Jemi lidhur edhe me këtë shtetas grek dhe ai nuk e pranon që është Delfin Musaj, por ka disa mos themi karakteristika në trupin e tij që janë të ngjashme me Delfinin. Ka mbi 99% i ka karakteristikat. Ke huna, ke vesht, ke pame fizike, mjekra, nofulla, ke pulpa e kamës i ka shenjën, edhe ke pjesa e gishtive të kamës, kam arritë gjetë foto që është në plazh dhe duken shumë mirë, gjatë që ka pas që një gishtë ka pas më të madhe dhe edhe po edhe ka ty ka shumë gjeshpëri. I thënë 99%, nuk është se është 80% gjeshpëri, është 99%. Dhe ju keni drejt kur dyshoni pasi ka një ngjashmëri shumë të madhe, dëgja juaj Delfin Musaj që ne kërkojmë në të studio, me këtë shtetas grek, po, që ne nuk e dim a është shqiptar apo ka fituar në shtetësinë aty në Greqi. Në 2017, ku unë kam kontaktuar parë me këtë, kam kontaktuar natën e vitit të ri. Po. Ky pa një fare, murën për vitin e ri, në që edhe një dy durë, sikur fali e jetë, diçka e tillë ishte, po, edhe dy pika lot. Po ky nuk e pohon se jam Delfini, po 99.9% unë jam i sigurë se është. Po, problemet që ka në atje, se edhe ma tha dhe tani kur fola herën e fundit, tha unë kam problem në shtetin grek, tha nuk lëviz dot. Pas ishte i gatshëm të vinte edhe në Shqipëri. Po. Ju e monitoroni adresën e Facebookut të ti, po, ka shumë i shqiptar për isë vërtetës? Ka. Edhe, ka lidhje me shqiptarët? Po, edhe një person s'ka as një muj nga Kosova, po emrin s'po ja bëj publik se nuk don. Po. Më shkuan në rastisht këtë adresa që unë monitoroj Delfinit edhe më shkuan thot, kemi ne të mbarë, thot, në burg, thot, në 2000. Una, në vitin 2000? Në vitin 2000, pra, në Kërkara në të Gumenicës. Në Greqi, po në Greqi, pra në një burg të Greqis. Pra një person, një shqiptar tjetër, ju ka kontaktuar dhe ka thënë se me Delfinin ka qenë në të njëjtën burg deri në vitin 2000. Në vitin 2000. Unë po, bona sigurisht Delfini dhe i thash kam humbi kujtesë, nuk i kujtoj gjonat mirë, edhe ai filloi vetë u fol. Ti ke qanë burg, thote me mu, kena ne të bashk, ti u afroshe kërë mora versin, unë jam Kosovar, se dhe ne mori gjithë njëna vetë Kosovar, kërë mora versin e Kosovar, ti rrishe ma afer nesh, por nuk rrishe, nuk folqe shumë, ishte tip i hershtër, por në gjeshmëria fizike, se u mrapa i tërgova jam filani, thashe janë. Pra, ti ke përdoru një adres Facebooku falso, me emrin e të gjaj tuaj, Delfin Musaj, dhe rastish ju ka shkojtu një person, i cili ka dashur ta përshëndesi. Rasti nuk mund t'i tham unë asaj, sa e shkujti direkt edhe shkujti mesajin. Pun i ftesën e shkujti mesajin direkt. Unë rasti nuk mund t'i tham. Po, dhe kjo mund t'jetë informacioni sakt, kur po, a i tërgohën se me Delfini? Nuk mund t'lidhe ndot për arsye se a i ndodhe në izolim edhe nuk mund t'lidhe ndot me atë personin tani për momentin. Me këtë person, edhe ai ndodhet në izolim thuaj dhe nuk mund të lidhesh dot, por ai ka dhënë informacionin. Po, ka dhënë informacionin. Që deri në vitin 2000 ka qenë në burg me Delfinin. E ka lënë në burg Delfinin apo? E ka lënë në burg, tha se un kam marrë, më kanë transferuar tha për Kosovë. E keni pyetur sa vite ishte dënuar xhaxha juaj për me çfarë akuzë? Nuk të jep të informacion tha për këtë pjesë, se nuk jo është se i pishim shumë tha për këtë pjesë. Tha. Vetëm ishte i dënuar tha për lënë narkotike, kjo ishte. Lënë narkotike. Po. Ai ka 25 vite i humbur dhe nëse është dënuar me 25 vite do thotë ka bërë një krim në shtetin grek, janë shumë vite burg. Po gjithë këto vite diçka do të jetë. Por se ka dalë është ditë më ka dalë se informacionet që kanë ardhur edhe kanë ardhur kare, ai ka ardhur ke shtëpia vet. Unë jam me 1.000.000% se ai ka ardhur ke shtëpia vet para 4 vjetë se ka qenë vllai ke shtëpia. Çfarë pengon xhaxhin tuaj të trokasi, të vi afër shtëpisë dhe mos trokasi në familjen e tij? Çfarë i kërkon? Çfarë pengon? Arsyeja që mund ta pengojë është që ai mund të ketë probleme. Mund të ketë probleme me njerëz, mund të ketë probleme me shtetin shqiptar. Edhe kjo është një nga arsyet që ai nuk mund të afrohet dot. Por dhënat që ti jep sakta që jam gjallë, edhe ka vetëm kontakti fizik. Ai kontaktin fizik e bëni me vllajën, por nuk arriti të shpërthejë se vllai u tren në atë moment edhe nuk e kishte shumë pjesën e kësaj. E kuptoj. Edison, nëse ka probleme me shtetin shqiptar, kjo gjë verifikohet. Nëse emri i ti
është në drejtsinë shqiptare, është i kërkuar. Kjo mund të verifikohet fare lehtë, por ju sot jeni paraqitur në polici, keni bërë një denoncim, tashmë ai kërkohet edhe nga Interpoli. Sot kanë bërë denoncim dhe kanë bërë edhe aktin e Interpolit, ja ku është letra. Po, një denoncim që ju keni bërë para ditën e sotme në policinë e vendit ku jetoni, tash në Laç, po. Edhe tashmë kërkohet edhe nga Interpoli dhe keni bërë shumë mirë që keni bërë këtë denoncim, është shumë e rëndësishme. Unë këtë pjesë mora për arsye se deri tani e lam se do paraqitet vet. Tani durova bollës se punë duret më. Unë u bë në 10 vite se shkoj ke varri gjyshës. Edhe është diçka që s'punë për ty duhet më. Ne disponojmë një foto Edison, këtë foto dispononi dhe ju. Një foto që nuk është e qartë. Vetëm se karakteristikat e kësaj foto nuk është e qartë. I ka flokët i ka gështen të hapur, kurse këtu duket si ngjyrë kafe. Se foto është bërë, nuk është bërë shumë e mirë, nuk duket shumë bukur. Ka qenë dhe i ri. Ka qenë dhe i ri, mosha si bukë foto mund të ketë rreth 20-21 vjeç, nuk është bërë shumë vite më përpara. E kuptoj, pasi në moshën 22 vjeçare. Ai ka karakteristikat e veçanta, ai ka pjesën e hunës, e ka pak si me gung. Ka karakteristikë në pulpa kamës, ka një shenjë dalluese shumë një të çarë, po. Të djegme, shumë të vjetër. Kjo pjesa e fytit e ka këtë nxjerrje pak më shumë. Syti ka pak si përmrena, fut në mrena si tip zgavër. Pjesën dalluese veshit i ka e ka pjesën e llapës e ka të ngjitur. Është pak si i grysur. Dhe kjo është një foto realizuar në moshën 20-21 vjeçare është. Kontaktet ai humbi me familje në moshën 22 vjeçare. Të dashur miq, që jemi në kërkim të Delfin Musajt, është 47 vjeç aktualisht, vendlindja Çer me Lushnjes, vendbanimi Mamuras. Ai shkëputi çdo lloj kontakti me familjen nga Selaniku i Greqisë në 1994-ën, por ai ka dërguar një letër në familje në vitin 1998 nga Norvegjia, ku tregon se ishte Delfin Musaj dhe ishte shëndoshë mirë. Por pas vitit 2000 ai ka ardhur në Mamuras, një gjë të cilën nuk arrim dot ta verifikojmë nga sistemi Teams nëse ka hyrë Delfin Musaj apo jo, nuk e dim çfarë pasaporte ka përdorur. Familja është e sigurt që ai në vitin 2000 ka ardhur në Mamuras. Ne urojmë dhe shpresojmë që të jetë shëndoshë mirë, të reagojë. Por dhe pista e Norvegjisë është një pistë e rëndësishme, pasi letrën e fundit ai ka dërguar nga Norvegjia, Edison. Është pistë e rëndësishme se edhe një informacion që na pat ardhmë përpara ishte pjesa, flasim për zonën e Patras, është zonë bregdetare dhe mund të ketë hyrje dalje nga shteti nga Norvegjia. Nga Greqia është larguar drejt Norvegjisë. Ju kërkime bëni vetëm shtetin grek, por në Norvegji nuk keni bërë asnjëherë kërkime. Jo, kërkime në Norvegji nuk kam bërë. Një informacion i vjetër thotë kena pa, por nuk është se kishte ne kështu. E kuptoj. Ai ka dhënë një adresë, të një hoteli ku punonte. Ne jemi lidhur realisht me atë numër, nuk kemi marrë një përgjigje pozitive për Delfin Musaj, që do thotë ai nuk ka punuar në atë hotel, por gjithsesi letra ka qenë e tij, që ka dërguar në familje dhe ai kishte vënë në dispozicion. Ose mund ta ketë shtyrë një person tjetër ta bitë letrën dhe edhe kjo është diçka që për të humbur gjurmët. Për të humbur gjurmët patjetër. Këtë dyshoni ju? Po. Se edhe dy persona që kanë ardhur ke shtëpia me në emrin e Delfinit, vetëm vishin, vetëm me dhënë informacion. Kur ne nuk kishim kë shtëpia, kur ne nuk kishim kë shtëpia, gjetëm momente kur ne nuk kishim kë shtëpia, ai vite ke komshit e pyste. Nuk është se vite për herë kur ishim ne. E dyshimt është mënyra se si ka humbur kontaktet xhaxha juaj dhe të paktën ju vazhdoni të merrni ende telefonata anonim, shumë informacione vinë në rrjetet sociale tek ju Edison për xhaxhain, njerëz se cilët u tregojnë se kanë qenë në burg me xhaxhain tuaj në vitin 2000 në Greqi. Tashmë ne nuk e dimë çfarë emri njihet ai në shtetin grek, por nëpërmjet shenjave të gishtave mund të verifikohet shumë kollaj në shtetin grek. Ndodhet apo jo në burg Delfin Musaj? Po, shenjat e gishtave ndodhet, po kur ka ikë ai s'ka lënë shenja gishtë në Shqipëri, në vitin 93-94, ku s'ka pas... Edhe këtë drejtë këtu. Por edhe... gjithësi, është një mundësi që verifikohet. Kjo është një mundësi që verifikohet, por është edhe nëse mban një emër tjetër, verifikohet. Unë kam mundësia që më ekzistoj ma shumë është si pjesën mund këtë marrë në shtetësin Kosovare. Kjo është një nga ato
Edhe kjo është një pistë konkrete. Kosova është një shtet i ri realisht. Ju mendoni se mund të vajtur në Kosovë dhe ka marrë shtetësi kosovare me vitet e fundit? Me origjinën e kosovare dhe ai me tre dëshmitar mund ta morë kur doje. E kuptoj. Nuk ka asnjë problem, se në trojet tona akoma janë aty. Ne do bëjmë të pamundur. Po kjo që është që historinë e çajtuaj ta vazhdojmë në studion e emisionit pa gjurmë, gjithsesi ne ngelemi te pista e Norvegjisë. Aty na kanë britur informacionet e para, janë të shumtë ata emigrantë në Norvegji që janë lidhur me emisionin pa gjurmë dhe japin ndihmën e tyre për gjetjen e çajtuaj. Unë shpresoj që ai të jetë shëndoshë mirë. Por tashmë emisioni pa gjurmë ndiqet në kanalin e tij në YouTube, kudo nga të gjithë emigrantët. Ndoshta mund të na ndjeki, një mik mund t'i thojë. Ai 99% që se ka pa emisionin e në tjetër, këtë radhe ka, du të shofe. Edhe në që se ka frik, në që se ka presion nga dikush, të dje se ne na kanë kra. Unë zdo ndaloj kur të dje, të jetë sigurt. Edhe sigur në pikën e gjakut funit kemë trup, unë zdo ndaloj kur të kërkoj. Kjo është kamaru si mua bet. Unë desat vdes atë dhe kërkoj. Sigur të ahumë edhe jetën edhe sonde, sa dhe nga kjo stute, nuk e kam problem fare. Unë dhe kërkoj dhe në fund. Edhe pse, shumë telefonata anonime vinë kërcënuese, unë se kam problem fare. Kush është burr dalë përpara, se mas telefonatat anonime rrinë gjithë. Kush është burr dalë përpara. Edison, do mbetemi bashkë në kontakt, me shpresën që do marrim lajme të mira për xhaxhajin. Do zoti. Të falenderoj. Të falenderoj që të pata këtë pasdite në këtë studio. Do jemi bashkë kontakt për të gjitha. Falenderoj edhe unë ty. Të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për këtë pasdite. Bashkë takohemi nesër, mos harroni, jemi sërish live ora 17 këtu në Report TV. Deri atëherë, natën e mirë.